Festë shpirtër, orgjia e parë që shihni ju tregon se çfarë duhet të ndryshoni. Nëpërmjet këtij testi shpirtëror, ju të zbuloni diçka të re për jetën tuaj. Gjëja e parë që shihni në imazhin më poshtë do t'ju tregojë se çfarë ndryshimesh ju nevojiten tani. Çdo qenie njerëzore vjen në botë me detyrën për të punuar vazhdimisht në mënyrë që të përmirësohet gjithnjëherë më shumë. Është një përpjekje themelore që na lejon të njohim dhe të eliminojmë tundimet që na largojnë gjithnjëherë më shumë nga Perëndia. Fal këtij testi të thjeshtë shpirtëror, ju do dini se për çfarë keni nevojë për të ripërtërirë ekzistencën tuaj dhe çfarë ndryshimesh duhet të bëni për të arritur qëllimin tuaj. Është një imazh që do t'ju lejojë të identifikoni gjendjen tuaj aktuale. Faktikisht, shifrat që alternojnë me peizazhin ndihmojnë për të kuptuar mendjen tuaj në mënyrën në të cilën ju hasni jetën. Përmes këtij testi shpirtëror, ju do jeni në gjendje të kuptoni sjelljen e mendjes suaj dhe të zbuloni se për çfarë ndryshimesh ka nevojë jeta juaj. Buda. Nëse gjëja e parë që shihni është Buda, do të thotë se jeni një person optimist që besoni në gjithçka që bëni. Ju punoni shumë për të bërë gjërat të funksionojnë. Nëse kjo është një çështje e dashurisë, punës dhe jetës së përditshme, nëse diçka shkon keq ose nuk shkon ashtu siç ju e prisnit, mos u mërzisni, por përshtatuni me situatën e re. Ketri, gjëja e parë që shihni është një ketër. Sipas këtij testi shpirtëror, ju jeni një person që nuk dëshironi të largoheni nga zona e rehatisë. Ju nuk dëshironi të shihni botën ndryshe nga perspektiva tuaja, por keni një natyrë shumë kurioze që ju lejon të përballeni me sfida të ndryshme. Rënjët e pemës. Nëse gjëja e parë që shihni janë rënjët e pemës, atëherë jeni duke përjetuar një gjendje emocionale të cilës nuk po i kushtoni vëmendjen e duhur. Në të vërtetë, ju kështu jeni. Tentoni të shpërfillni emocionet dhe ndjenjat tuaja, nuk ka asgjë më të keqe. Të neglizhosh ndjenjat e tua është një gabim që duhet ta korrigjosh sa më shpejt që të jetë e mundur. Zambakët e ujit. Kreativiteti kalon nëpër venat tuaja dhe prova e kësaj është se gjëja e parë që shihni është një lule zambaku uji. Në jetë ju gjithmonë keni sukses dhe gjithmonë do ta keni atë. Por ju jeni shumë i vëmendshëm për këtë sepse e njihni cilësitë tuaja dhe e dini që gjithmonë mund të mbështeteni në talentet tuaja.